Betet për ta parë nesër, por siç duket deri tani nuk do të ketë vota pro për rezolutën nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike Zyrtare, sakon nuk do të fillojë interpelanca e kërkuar. Gjithsesi do ta shohim nesër. Ndërkohë, si do ta vlerësoni ju sot gjendjen e sigurisë në veri të Kosovës? Është bërë me dije që do të ketë shtim të trupave nga ana e KFOR për të shtuar patrullimin, sepse pikërisht nga kjo zonë veriore kishte hyrë një sasi e konsiderueshme armatimi, madje edhe autoblinda. Duhet të theksoj që situata në veri të Kosovës, më në raport me ato që kalojt, me datë 24 shtator është më qetë, është më normale, por sigurisht kjo situatë që u agravu dhe që erdi, më në derin këtë pikë ishte rezultati një para pregatitje dhe të një koordinimi të më parshëm të liderit të partisë sërbëska, Radoqit, dje dhe u lirua sot. Pikrisht të ti së bashku me presidentin e Kosovës. Pra gjithë shka ishte... Presidentin e Serbis. Me falë me presidentin e Serbis. Kjo ishte pra një sulmë i mirëfillt ushtarak, i cili dështoj. Dështoj falë profesionalizmit të forcave të policisë së Kosovës. Me që ato, a ndoni zbuluar nga nga tjetër shërbimin sekret edhe njësër institucione që duhet të garantojnë sigurin përshire dhe ULEKS dhe KFOR? Jo, nuk më themi që i kanë zhë zbuluar, sepse informacioni ka qenë në raport me këto, por këtu ne duhet të, problemin duhet të tratëm, duhet të tashojmë në ikon të akoma dhe më të gjerë. Këtu kemi qëndrimin e bashkimit Europian, kemi qëndrimin e shtetë bashkuarët e Amerikës, të cilët e kam parë vëqqisin, veçarisht bashkimin Europian të cilën e kam parë vëqqisin si njerën e përgdhelur. Parë dhe nuk kam bajt një qëndrim të fort, një qëndrim koherent, në raport me atë që aji është në vërtet, dhe që për balë të i agresioni të mirëfillt ushtarak që ndodhi, aji doli zbuluar. Por, sigurisht që shërbimet kam patur informacionet e tyre, nuk e ka parashiku që do arritë dherën këtë pikë. Por këtu ta njemi në një situatë ku në këtë sulpë të mirëfillt, ushtarak, kemi një grup të servitur, të mirë organizuar, të pajisur, me mjete ushtarake, me mjete logistike, fuqishme, për të, si vetëm, për të arritur e për të bërë dhe teror. Jo thjesht për edhe kundra një shteti, të fuqishëm, edhe kundra më shtetis të duhet të fort në NATO apo kushtë do qoftë kjo.